Pas ditën e sot me drejtori i përgjithshëm i RTK-s ka takuar qytetarët Ferizajas me qëllim për të ndëgjuar nga afër kërkesat lidhur me programin e televizionit publik. Drejtori i RTK-s Shkumbena Mexheka i ka treguar se RTK ka buxhet shumë të vogël, prandaj ka edhe të vështirë programin e larmishëm medial. RTK-ja fatkeqësisht vuan nga mungesa e buxhetit. Ish drejtori Shaqiri, besoj që e din shumë mirë se në kohën sa ka qenë drejtori i përgjithshëm, buxheti ka qenë më i lartë se sa tash. Tash kemi 8.9 milion euro, cilat janë të pamjaftueshme që Radio Televizioni i Kosovës të operojë me program edhe me cilësor çfarë kërkon edhe publiku. Veç t'ju bëj një krahasim të shkurtër, Malizi ka buxhet 20 milion euro. Shqipëria po ashtu ka 20 milion, ndërkaq që Maqedonia e Veriut 16-17 milion. Ne jemi duke operu me këtë buxhet, i cili fatkeqësisht është thjesht një paushall, askush nuk e din pse është caktuar 8.9, por në bazë të ligjit për RTK, ne duhet të financohemi me 0.7% të hyrave të përgjithshme të buxhetit, që më kupton që buxheti ynë real duhet të ishte 17-18 milionë. Në publik shpeshherë janë bërë debate jo shumë të arsyeshme sa i përket financimit të RTK-s, edhe në kuptimin asaj që janë mjaftueshëm, bolli keni 9 milionë. Kjo nuk bëhet në këtë formë, sepse nëse dëshironi që në RTK të kemi të drejta sportive, filma, show, të tjerat, këto kanë kosto jashtëzakonisht shumë të lartë. Do të thotë, ka një volum shumë të madh në çmim, sepse është produksioni, pastaj dhe cilësia e transmetimit. Kjo në kupton që ne nuk mund thjesht themi që 8.9 milion euro do të mund të bëheshin shumë gjërat e tjera në Kosovë. Transmetuesi publik është jashtëzakonisht i rëndësishëm për një shoqëri, sepse është i pavarur nga të gjitha nga qëta këtëre dhe tjerë, qoftë politik, ekonomik, dhe unë po ashtu jam shumë i thtari malë që në të ardhëm, kur ne të kemi një financim të qëndrushëm nga parapagimi, pra nga direkt nga qytetarët, që të ndalojmë komplet edhe marketingun. Pra nuk dëshirojmë që të kemi varësi nga asë një biznes, qoftë për 100.000 apo 500 milion euro. Kështë që është shumë rëndësi, që transmetuesi publik të forcohet i tillë çfarë është dhe të jetë në shërbim të publikut. Ish drejtori i RTK-s Sulejman Shaqiri ka thënë se lajmet e RTK-s duhet të bëhen për shikuesit e jo për grupe të caktuara politike, teksa ka kërkuar që mos të përshëndeten gazetarët në linja direkte. Lajmet e debatet kur bëhen, ato nuk bëhen për t'i pëlqyer qeverisë apo kuvendit, nuk bëhen për t'i pëlqyer kryesis apo kryetarit e një partije politike, por ato bëhen për shikuesit dhe dëgjuesit, bëhen për 2 milion njerëz dhe pasojat e dezinformimit, pasojat e prezentimit të antivlerave, duke filluar nga gjuha, duke filluar nga etika e veshjes, duke vazhduar me prezantimin e vlerave, kisha dosh me eliminu atë përshëndetin që u a bën edhe falënderimin korrespondentëve, gazetarëve nga terreni. Përshëndetje, si je, a mujte, ku je, në fund të falënderoj për këte, edhe pret me thonë falënderit, zdi a keni vrejt, Gjeraqina kur paracitet nga Brukseli, është e vetme që nuk e këthen falënderimin. E filon raportin edhe e përfundon. Edhe nga studio i thonë falënderit për të paracitje. A ju edhe në kohën time ka egzistu kjo, po kryesisht ka qenë fokusume të jashtmit, për shembull ndonjë ministër që shkon të dikun edhe paraqitej drejt për drejt, atëherë atë e falenderon, apo dikush që nuk është staf, a që është staf e ka rrugën për qatë punë dhe s'ka nevojë mi thonë falenderit. Nga një profesor u kërkua që RTK të prezentoj më shumë për mbajtje për fushën arsimet. Nuk e kam pa në televizionin e Kosovës një përkushtim, kështu të thamë, rrëth kësaj lamije. E vetë një metodë më mërmenja, e cila mund të nashkëput nga iPhone-ët, edhe të rritë, edhe ato, kështë me qenë mirë që një volum, një kohë të i kushtohet për ditë emisioneve shkollore të cilat
na mungojnë. Në anën tjetër, Zurafi Teshala ka kritikuar RTK-n për mos përcjelljen e aktiviteteve letrare që organizon klubi që ajo udhëheq. Une e udhëheqi një klubin letrar Derada që është me mbi gjysëm shekull e ekziston në qytetin e Ferizajt, edhe mundem ju thonë që në gjitha aktivitetet gjatë viti që i bojmë, asë një punëtor i arsimit nuk vjenë. Për ndryshe, kur banë ato mramjet me muzikë të lava, krejt vrapojnë me shku. Mediat janë ato që duhet me eduku këtë popull. Kështu ka qenë për para. Para dy javësh e kishim kolonin letrare Muzat e Jezersit, që është e vetëmja e kësaj natyre në visat shqiptare. Më lidhen krijus prej gjitha trojeve, nuk garojnë për me marë qmimet që dikush i regulan atje prapa skenës, po më lidhen për me bisedu, për me po ku është letërsia, ka jemi të shku, që ka jemi të pretendu me arrit, ku jemi në raport me botën, me rajonin, me gjitha, edhe ka dalë mjaftë e sukseshme. Ka pas me dhjetra shkrime që janë ba prej atyre që kanë marë pjesën në disa prej aktiviteteve. I kanë vlerësu shumë. Asë një minutë RTK-ja si televizion publik nuk ja ka kushtu kësaj. RTK ka menduar që të zgjeroj programin duke krijuar kështu mundësi edhe për angazhimin e të rinjëve të cilët shkruajnë për komunitetin ku jetojnë.